lutem, si ka mundësi, si ka mundësi që ju do të trokisni antisistemin, antiligjin, antikushtetutën dhe veprime antisistem politike demokratike. Ju bëjnë turni ime. Dërkohë që gjithë bota demokratike, Washingtoni, Bruxelli, Berlini dhe gjithë njerëzit e përgjithshëm nuk e pranojnë. Ju thoni rrofë paligjshmëria. Po, Beza, të lutem. Po ta them dhe ty si vreti, ja kam thënë dhe Fevziut. Mos naftoni me eksponent partisë, një çdo parti e qoftë përballë dy gazetarë. Sa i ka i mat kohën, ati i matet kohën, mos ma mat njëri. A i ka fut kasetën fletë. Bejte, fare, bejte. Bejte, nga dhe prejtë, ma unë që unë dhe prejtë. Po sështë e drejtë, të ti ke synim politikë, unë s'kam. Kritike, kam kritikë. Unë kam synim të qërcoj pozicionin. Po ti s'le me qërcoj, ti krasoj Trumpin me këtë situatë. Si, po qëtë. Prokurori Trumpit u zgjodh me 69 vota. Që firmos gjëra antikushtetuese me këta krahasoj. Me Mugaben, me këta krahasoj. Po me kë, pra. Po ma jep ti shembullin. Analog. Bejte, a mund t'i bëj Rama zgjedhjet me një dekret të zhdekretuar nga presidenti dhe a ka kuptim që Meta caktoi një datë e zgjedhjes është papatur një marrëveshje? Dhe presidenti... Po s'bëhet gjëra me dëshirë. Po lema mos falë, më bërë të shirë marrë. Me flasë. Dhe nuk kishte se të shikon të këshu kërë presidentit, unë e thashtë dhe që parë. Dhe kemi një kohë politike që thashtë Arjoni, se nuk kemi në Amerikë që zgjedhjet janë muajnë e partë në nëntorit. Ma i mund të bëjnë një datë tjetër që është prapë brenda rregullit, e kupton? Unë nuk e di, nuk jam jurist. Por mund të shpallin datë tjetër që mund të shpallin javën e partë korrikut. Jo, pra, jo. Po duro me të ambaraj. Nuk kemi kohë politike këtu, mi fjallë, nuk 4 vjetë që nuk është eksploru. Që është e shfarë ndryshon? Ora, unë nuk jam jurist dhe nuk du të merem e ligjet, se ligjet gjendë. Jo, së flasë për ligjet, po se shfarë ndryshon politikisht? Unë mendoj që të ashtë s'ka më fjallë. Sikur mos gjendet në gjuaj dialogu dhe tjerë. Në qovë se situata, po shkon fjallët kanë baruar. Fjallë nuk kam ma. Po qëfar ka? E do kemi edhe që, do kemi një lojë për plasit civile, mos e diskuto. Duke si fjallë e rëndë, vjen zor të them, po mendojmë që njerë të them, po të kjo jemi. Dhe fjallë nuk kanë me efekt, debatet tona nuk kanë me efekt, dhe për këtë dit u mundua dhe presidentit dhe tjere kush ka dytru pare kokë, që mos vinde kjo dit. Po për erdi kjo dit, erdi më dashu, pasaj të mbaj se cili fesën për kokë, e kupton? Dhe ata që kanë dashur të, dhe ata që kanë dashur këtë. Shku që fjallet janë... Kanë folë më shumë. Më barru në fjallet. Kanë folë më shumë, shikua e misionin. Sulo, po, edhe pasaj zoti Plumbi. Sulo, pasaj zoti Plumbi, po.